Paketa e rezistencë sociale u prezentua pak koh më parë nga kryeministri i vendit Edi Rama si mbështetje dhe ndihmë ndaj pasojave të krizës globale energjetike, si dhe të luftës në Ukrainë. Por ky pensionist dursak tregon për Adrenet se nëse nuk përfshihesh në listën atyre që marrin kompensim për energjinë elektrike, nuk përfiton as 3000 lekët e premtuara nga kreu i qeverisë. Megjithëse është ankuar pranë Institutit të Sigurimeve Shoqërore, i moshuari ka mbetur jashtë skemës së përfitimit. Kryeministri doli dhe jap ka 30000 lekë personat që kanë pensionin dult. Tash nuk ka marr asnjëun nga këta. Nga 100000 lekë që po nuk morrin, pse se nuk kanë kompensuar me dritën. Çlidhje ka 30000 lekë me dritën? Çlidhje ka, na thonë. Ka lidhje fare. Ajo është për fukurit. Ai ka unë. 400000, 500000 lekë i kanë marrë të gjithë. Pra, ju po thoni që nëse nuk merë kompensim për dritat, nuk e përfiton këtë ja, shumë? Ja, ma ka drejtoreshe vetë. Një institucion. Që përinjë shëqërora, bra, që i kishte? E kien me letër, me qiti letër, ja, ka fitojnë të gjithë ata që i kanë kompensim dritësh. Që ose s'ke kompensim dritësh, nuk merë 30000 lekëshin. Nuk është es për dvartit, es për amorin vetë të të pasit. Ata që i morin 400 lekë për qanë. Ky është problemi të gjithve, jo vetëm imi, vion e i. Kjo është problemi gjithve, gjithëve që morin pension, që nuk kanë morë. Po, shumë gjithë, jo, pjesë më mogë. Pjesë më mogë që nuk e morin. Vla imi 100000 lekë, mërë, nuk e morin, 30000 lekë. Jo, së është për edhe ka, është për ata që morin kompensim dritës. Ndërko, në faqen e kryeministrisë në lidhje me këtë mbështetje financiare të kufizuar në kohë, bëhet më dije se qeveria do t'jap 30000 lekë të vjetra për 3 muaj rresht, si kompensim për rritjen e çmimeve të shportës për 1. Pensionistët që marrin më pak se sa gjysma e pagës minimale, 2. Pensionistët e invaliditetit dhe 3. Pensionistët që jetojnë vetëm, në kuptimin individualisht apo në çift.